Shëndetje, shikues të nderuar, mirë se po takohemi përsëri së bashku këtu në All Live, ku edhe sot kemi tema të ndryshme për të diskutuar së bashku. Në pjesën e parë të këtij edicioni do flasim për ekonominë. Qytetarët e Kosovës kanë rreth 4.8 miliard euro kredi në bankat vendore. Kjo shifër është rritur dukshëm në fillim të këtij viti, ndërkohë që paga mesatare në Kosovë është më e ulta në rajon. Edhe qytetarët tanë po përballen edhe me qarkullimin e parave false. Gjitha këto tema sa i përket ekonomisë do t'i diskutojmë këtu në studio edhe me njohës të saj. Gjithashtu do vrasim edhe për një investim miliardësh që dhëndri i ish presidentit Amerikan Donald Trump po planifikoj të bëjë në ishullin e Sazanit në Shqipëri. Do diskutojmë edhe për gjuhën Shqipe që del të jetë gjua e huaj më e folur në Zvicër pas anglishtës, për do të kemi edhe lidhje të drejtë për drejta me gazetarët tanë të cilët edhe ndodhen në teren. Mirë po fillimisht, krejt në fillim të këtij edicioni, do të shkojmë tek Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, e cila është duke raportuar para Komisionit për Ekonomi lidhur me realizimin e projekteve të ministrisë për vitin 2023, por gjithashtu edhe për planet e ministrisë për vitin 2024. Tashmë edhe regjia nëse ka mundësi, do të kalojmë në tani në disa minuta të shkurtra se edhe çfarë është duke u zhvilluar tani për tani në këtë raportim të komisionit. Tregut dhe mandej me qenë në kuadrë të ministrisë dhe mu planifiku në ligj. Kaq. Mirë, falënderit. Jo, jo, palë. Palë. Përgjësive të komuna së tani nuk e kom gjetë asë një sasi në nenë te ligjet e veçëvërisjes lokale. Sa i përket, nëse po i drejtohem zyrtarit ligjor që ka përvojë më shumë në këtë drejtim, nëse keni lexuar të kompetencat e drejtorisë komunale që bazohen në ligjin mbi qeverisjen lokale, e keni të saktësuar në nenin 22.1 se si organizohet drejtoria komunale e inspektoriatit. Në 22.1 e kije inspektoriatin e tregt. Lutem, e kije, por nëse ti e nuk i harmonizon ligje, atërë cilin ligje është bazë, si jurist për të pysë në këtë drejtim. Cilin ligje e merë bazë. Po mos nise, nëse edhe ketë përvoj nuk e keni, jo, të kjo po duhe, se ju jeni ligjor. Nuk, të kjo, nëse ka përzirje të kompetenca në mes nivelit lokal dhe qëndror, se dhe ligjë funksionant, se dhe janë ligjë bazë, si pas jush. Në regjë, nëse kine koment, fëndisë. Nëse shihet edhe ligji aktual për inspektoratin e tregut, kompetenca për mbikëqyrje tregut është në nivel qendror. Kjo asnjëherë nuk u zbatuar. Edhe asnjëherë shqetësimi në nivelit komunal nuk ka qenë bartja kompetencës. Për arsye se kjo është vetëm me ligjin aktual. Problemi që e kanë komunat me ligjin për financat e pushtetit lokal është për shembull, nëse një komunë i ka 100 zyrtar, edhe i ka 2 inspektora tregut. Nëse pas ligjit për financat e pushtetit lokal, nëse çdo inspektor tregut bartën në një nivel qendror në ministrin tonë, atër Ministria Financave jam zbret numrin e punëtorëve, prej 198. Mirë po komunat më përdojnë me hukë numrin e zyrtarëve që i kanë me ligjin e financat për shtetë lokal. Kështë që kjo duhet më zgjellë bashkë me Ministrin e Financave, me komunat. Valentin, dhe të ndëgjojmë juristin. Apo nuk është mundu që ata dhe më bartë edhe me rrëtë numrin e punëtorëve, që kjo është probleme, që komunat përdojnë. Merë një inspektorat, mi përna perumi numërin e punëtorve. E këto nuk e lënë ligje. Tash për kështë në pak, mëse jemë të ju, jurist. A ka mundësi me më të regu, nëse ju jemë me legjë, i merë një kompetenca, si ka mundësi me funksionu ata në pushtet lokal pa kompetenca. Pra de facto, juristin, po ta qefmi në urno, ajtë. Po ja po tregoj kryesus, asnjëherë nuk ka qenë kompetenca e inspektimit të tregut në nivel komunal. Ka qenë në ligjin edhe të tanishëm të inspektimit të tregut. Unë po dështa me... Nuk është marrje, vetëm të sqarohemi, nuk është marrje. Rimarrje. Nuk është rimarrje. Ridefinim. Është qartësim i kompetencës. Këtë në regullë, që për lomë terminologjitë që për thënë ju, për nuk më dëgjove dhe në konë. Ekzekutimi plot i kompetencës. Unë për përshjuristin. Ashtu si që për thëtë ministria. Qëka i duhen për shtetit lokal në kuadro që s'kan asë një kompetencës?
Të që më pra edhe disa minuta të shkurtra edhe raportimin e ministres Hajdari në Komisionin për Ekonomi, të kthejmë në studio dhe të diskutojmë për sëri rreth ekonomi, sepse si që potencova dhe më herët, kredite ekonomive familjare kanë shënuar rritje prej 17.4% në fillim.